E talnin shumë për peshën e saj trupore. 27 vjeçaria humbet 76 kg dhe i lë të gjithë me gojë hapur. Pesha e tepur i paraqiste probleme me shtatzani dhe për këtë shkak Alida ndoqi një dietë strikte dhe aplikoi orë të tëra në palestër. Gjithashtu, 27 vjeçaria ishte anonshtruar një ndërhyrje për rikuperimin e lëkurës, e cila ju rrudhot shumë në momentin që ajo u dobësua. Ndër të tjera, shtoi se gjatë viteve të shkollës bashkëmoshatarët e kanë tallur shumë, duke qenë se ajo ishte vajza me përmasat më të mëdha në klasë. Jam ngacmuar shumë, aq sa jam ndier shumë keq. U mbylla në vetvete dhe nuk preferoja të qëndroja me njëri. Tashmë që jam dobësuar, më ka ndryshuar jeta. Ndihem mirë me pamjen time të re dhe kam komplimenta të shumta nga të gjithë, e shprehur vajza. Më tej ajo shtoi: arrita të humbas në peshë duke ndjekur një dietë strikte të pasur me vitamina dhe proteina, si dhe ushtrohesha shumë. Kam humbur jo pak, por 76 kg dhe aktualisht peshorja tregon 68 kg.